madje nuk mund ket normalitet as të marrëdhëniet mes Shqipërisë e Serbisë, për sa kohë Serbia nuk jep fund heqjes së lirisë së tre policëve, të cilët nuk kanë kryer asnjë krim. Edhe nëse e kanë kaluar vijën e kufirit, sikur ta marrim të mirëqen këtë pretendim, dihet botërisht se në çdo legjislacion demokratik për kalim të paligjshëm të kufirit, njerëzit arrestohen, pyeten dhe kthehen mbrapsht. Me masën e ndalimit hyrjes në atë vend për një kohë të caktuar. Mbajtja e tyre me ditë të tëra në burg është e pajustifikueshme dhe është e papranueshme. Ndërsa pastaj përpjekja për ta mbuluar këtë lajthitje shtetërore për mbajtjen pas një drejt të tre policëve të huaj në burgun e një shteti tjetër, duke ngritur zërin për arrestimet në veri të individëve të caktuar të minoritetit serb nga forcat policore të Kosovës, është të jetë shqetësuese, sepse shtetet demokratike nuk i përgjigjen kurrë në mënyrë simetrike shkeljeve të pretenduara të drejtave të bashkombasve në një shtet tjetër.